Po shkon po bashkëpunon me bijën serbe. Po unë nuk e di këta njerëz a kanë gjak shqiptari. Osht mirë me bo ADN-në. Se i rasi këtyne dyve në Ferizaj, këta nuk e di qysh e ndijnë veten bre, të e di si mo Kosova s'i bashkangjitet Serbisë. Kosova do të bashkangjitet Shqipërisë me emër Zotit. Mu më ka befasu rasti i Ferizajt, i atyne dyve. Hajde në kohën e sistemit, kanë qenë të lidhur, për një vend pune, për diçka ma mirë, për një jetë sa ma të mirë. Që edhe ato s'duhet me bo, se është marre me bo, me dëmtu vendin tonë, shoqninë tonë, kombin tonë me dëmtu. Po, shekulli 21, 20 vjet pas çlirimit, po shkon po bashkëpunon me bijën serbe. Po unë nuk e di këta njerëz a kanë gjak shqiptari. Osht mirë me bo ADN-në. Se i rasi këtyne dyve në Ferizaj, këta nuk e di qysh e ndijnë veten bre, edhe që më vjen mas kesti, si më mirë keq atina, mu vjen keq, ku e shoh tu zgërdhi. Shkon në gjykat, në gjykatore del ato, edhe e çon dorën më bie duket. I duket një trimni, një burrni që ka bo, edhe kesh. Unë zi, a është të llogarit ai me qit gishtin kokë, edhe me di çka ka bo ai, çfarë marrë ja kalon djalit, nipit, stërnipit. Ky është turpi ma i madhi. Sot me bashkëpunu me bijën serbe, apo me udbën serbe, të di si Kosova mu nuk zhbohet, Kosova u bo një shtet. Të di si mo Kosova s'i bashkangjitet Serbisë. Kosova do të bashkangjitet Shqipërisë me emër Zotit. E, të di që sot Kosova e ka falë Zotit të institucionet e veta. Pej qeverie, pej ushtrie, policie, deri sigurimi që thash. AKI-ja që punon. E, po shkoj po bashkëpunoj sot me, me Serbinë, në domin e vëllezërve vet, kombit vet dhe shtetit vet, ky është një ndodh. Po simbas gjase ka pak edhe gjeneza ndoshta mund të jetë gjeneza e tradhtisë, te dikush dikush, me siguri kanë gjenezën e tradhtisë ata, pa mbarë se ndoshta mund të jemi gabum këtu, baba i tij apo baba gjyshi i tij ka qenë bashkëpunëtor i Rankoviqit në atë kohë, i Millosheviqit apo i Titës, apo e ju i shërbimeve sekrete serbe apo jugosllave, mund të jetë edhe gjeneza pak. Tash po flitet për shumë vetë. Po shpresoj shumë që policia jonë edhe sigurimi jonë shtetëror që është, AKI-ja, gradualisht do t'i izolon, do t'i zbulon, edhe do t'i burgos.